Ndërkohë, ushtria e shtetit e cilën e përfaqëson Jorn Rode këtu në Kosovë do të vazhdojë të jetë prezente në vendin tonë edhe për disa kohë. Media gjermane ka raportuar se Parlamenti gjerman është duke mbështetur me shumicë dërmuese zgjatjen e misionit të Bundeswehrit në Kosovë, por edhe në Bosnjë e Hercegovinë. Është dhënë si politikë i mbrojtjes për Partinë Union Florian Han, i cili ka thënë se prezenca e KFOR-it efektiv është shumë e nevojshme për të ulur konfliktin e vazhdueshëm dhe për shkallëzimin e mundshëm në veri të Kosovës, ashtu sikur edhe në kufirin me Serbin. Zgjatja e mandatit të trupave gjermane në Kosovë dhe në Bosnjë-Hercegovinë do të votohet në seancën e radhës të Bundestagut.